Sonila Meço. Para se të filloj Alban, nuk e kuptoj këtë mani. Sot më kanë detyruar të këndoj. Mirë do ishte të kisha në një kokë lajmi të bërë nga Antibeti, ati bëja muzikën, këtu edhe mund dalloj talenti. Po, gjithsesi, problemi është që me sa duket në Top Channel këtu duan të t'i zbulojnë talentet një e nga një. Ta themi në Shqip, nuk kam lënë gjë pa bërë. Lajme sport, spektakël. Kjo është e vërtet. Gjithsesi, në këto momente duket se kemi ardhur në zonën hot. Kush të dojë t'i ngrej veshët, t'i ngrej. Kush dojë të mbylli syt, t'i mbylli, po ne erdhëm tek pjesa e seksit, së bashku me Sonilën. Jo, ne nuk erdhëm bashkë. Jo, së bashku u gjendëm... Zoti Dudushi... Avokat, do të vi pas pak të ty të lutem. Jam duke biseduar me Sonilën. Në konceptin tim të vi më mirë unë më parë të këti, të më falni për këtë ndërhyrje, edhe mund të duar trokistin nga një herë, ku shikoni për... Problemi, Zoti Dudushi, është që nuk dua të merrem as pak me politik, por... Nuk është fusha juaj seksi, avokat. Do flisja me Sonilën, do përzjenim dhe ndonjë nga... Alban, të lutem, e kam pasur të ftuar, zotin Spartak Ngjila, kemi konsumuar shumë çështje, argumenta politik. Le ta lëm të flasim për atë që ai ka dëshirë të flasë. Ja, Zonjusha, faleminderit që më nxore nga një situatë e nxjerrshme. Kënaqësia është ime. Është kënaqësia ime që kam pranë në një zonjë kaq... Zonjush. Tu uroj të bërë zonjë sa më shpejt, elegante, seksi dhe me që është fjalla. Zoti Dudushi, mund të uleni. Po kam qef të përgjoj kur flisni ju. Po kur të mbaroj do t'ju jap fjallën dhe juve. Pa tjetër. Pra, problemi që kam ndërmend të diskutoj sot me ju, i nxitur dhe nga prania shumë femrore dhe seksi e zonjush Sonilës, është problemi i seksit. Që të sqarojmë problemin e seksit në radhë të parë duhet të sqarojmë 3 probleme kryesore që lidhen me seksin. Që është problemi i parë, është problemi i dytë dhe problemi i tretë. Normalisht i marrim me radhë të 3 problemet dhe i japim përgjigje. Kuptohet, ne i japim përgjigje të jashtit. Ç'gjë qëndron në themel të seksit? Në themel të seksit janë hormonet. Vetëm hormonet qëndrojnë në themel të seksit. Maestro, me që flasim për seksin, ju lutem, maestro, një sfond muzikor seksual, mundet? Faleminderit. Edhe volumin mund të arrisni pak për të na seksualizuar më tepër. Atëhere, thamë që janë hormonet. Në qoftë se flasim për hormonet, normalisht duhet të sqarojmë edhe për hormonet 3 çështje kryesore. Pra, normalisht çështjen e parë, të dytë dhe të tretë, dhe ne si zakonisht japim përgjigje po të jashtës. Ku janë zbuluar për herë të parë hormonet? Sipas studimeve të mia në Hormov të Tepelenës. Besoj edhe ju, zonjush e nderuar, duhet ta dini që Tepelena është vendlindja e Zotit Skënder Bej Gjinushi. Edhe për rrjedhim logjik edhe e Zotit Gaqo Apostoli. Por vim te koncepti tregti, ç'është tregu. Kur shkatërrohet tregu, shkatërrohet ekonomia. Ndërsa kur shkatërrohen hormonet, shkatërrohet gjithçka. Është e qartë besoj, apo jo? Në qoftë se shkatërrohet vota e lirë, shkatërrohen hormonet, dhe pa hormone nuk hym në Europë. Vim pak tek historiku është më saktë ta themi, hormonal shqiptar. Hormonet kanë qenë faktori vendimtar në ardhjen e pluralizmit në Shqipëri. Hormonet e Sali Berishës krijuan Partinë Demokratike. Hormonet e Fatos Nanos normalisht krijuan Partinë Socialiste. Ndërsa hormonet e zotit Ramiz Alia krijuan Sali Berishën dhe Fatos Nanon. Ka e kuptuar më mirë që duhet trokasin. Po, edhe duar trokasin. Atëre, zonjush Sonila,
Me që besoj që do t'i keni ftuar her pas here në për emisionet tuaja shumë interesante këta emra politikanës që unë përmenda më sipër. Jam kurios të di me që jemi në këtë temë, i keni pyetur ndonjëherë këta lloj politikanësh për hormonet? Në fakt, politikanët tani janë të gatshëm të të përgjigjen për një gamë shumë të gjerë argumentash, po nuk i ka menduar që hormonet janë të rëndësishëm. Nuk e keni menduar gabimë sepse hormonet kanë në rëndësi jo vetëm kombëtare, jo vetëm sportive, por edhe rëndësi ndërkombëtare. Klika në pushtet dhunon votën e lirë. Pa votë lirë nuk hym në Europë. Në qoftë se dhunohet vota e lirë, dhunohet hormoni i lirë dhe pa hormonet e lira nuk hym dot në Europë. Bile, ka që e vërtetë është kjo sa që edhe shkrimtari i famshëm Kadare ka shkruar 2 vepra për hormonet. Hormonet fluturojnë lart dhe dosja H, do të thënë dosja hormonale. Besoj që për sot në këtë natë kaq festive, kaq eksituse dhe hormonale, unë e mbarova misionin tim. Shpejt e mbarove, avokat? Jo dhe kaq shpejt, kam dhe një lutje me që më dhat leje për të qëndruar pranë kësaj zonjushe, të bëjmë një vallëzim paksa intim me zonjushën, normalisht edhe pak homoseksual. Po nuk do rini mirë në raport. A pikërisht unë nisem nga raporti gjatësor me zonjushën që eftoj në vallëzim. Zonjush. Maestro. Mund të ngriheni edhe ju të festoni së bashku me ne. Mund të ngriheni. Nuk duan. Të them të drejtën. Urroni. Normalisht, duar trokitja me siguri ka qenë për zonjushën elegante, natyrisht. Avokat, Faleminderit të më shikoj falni. dy rapsod. Shikoj dy rapsod aty. I keni thirrur ju dhe ata? Janë 2 fansa të mi, sepse unë nisem nga shpreja ne lapim populli qeshë ose këndon. Në këtë rast, fansat e mi këndojnë.